cili është gjesti më romantik që ke bërë për gruan të ndër brojtën me që nuk e të më bërë? Brojtë më, ku shima me? Pak më shumë, njëri që t'kam betur në mëndja. A, jam qurë dytë notës kam vajtë në vlorë me se mori mali. Oh. Dhe dhe në Saran, bile. Thjeshtë mori mali? Po, nuk përruja dytë, po më hatë e shpia. Dhe shkove është faqë, cira gruja? Po, mora taksi, u pipa e mora, unë telefonit e shi, mu po më ha krevati gruja, të shi gru, ojte, po më ha krevati, të shu, do njësë, ua, do njësësh? Po, njësu, mi të mora taksi, që të vërte? Thjesht është faqë? Po, thjesht vajta.